Në Beograd pa të rast të takoj me të zotin e shtëpis ku para lufte ka shërbyer si rogtar. Bile, së bashku ka ndalur partizan. E çmonte shumë. Më tregoj se kur kishte vendosur të marrë pjesë në luftën qirimtare, Lisi ishte vënë pas. Atje të gjitha vështirësitë e luftës i kishin ndarë së bashku. Në vend të Tahirit, kryetari rrethit të bëhet një analfabet. Tash për tash më të mirë s'kemi, ta dish. Edhe fshatarët kanë besim në të. Kjo është e vërtit. Tahiri nuk është në kapuç për kokën e rrethit. Këndej kryetari rrethit e andej vegël e organeve të sigurimit. Është gabimi madh i Deliu që Tahirin e ka futur në atë valle. Është aty miq. Po shoku kryetar, është me shokun Beqir. Janë të zënë. Kokët e partisë po shkrikan mend. Nesër do t'ja dëgjojmë krizmen. Po, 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 janë të zënë. E janë të unë e dyrë. Da qojmë edhe nga një gotë. Sa, nuk e kekes. Miqo, a keti ndo një propozim për Lisi? I kam 2-3 varianta. Komandanti milicis në rreth. Shef i seksionit bujqësis. Po, varianti i tretë. Kryetar i këshillit të rrethit. Nëse ja zgjasin dorën, me siguri do të ecën përpara aq sa mundet e sa di. Përndryshe, as bota e as ai nuk do na kuptojnë. Kurim, shko gjej Lisin dhe i thuaj të vijë këtu. Mirë shoku sekretar. Par Lisin. Ngrëni pak më parë dhe dule. Para marë, Iza. Marë paq. Gjera, sa të kërkoj në zyrë Lisa dhe Beqirë. Diçka shumë e rëndësishme. Vazhdo ti, vazhdo. Me thanë të vishë sa më shpejtë. Riz, më ruaj nga dalë e për nërëk. Si vërdan i shoku Lisi. E atale të pris. Shok dhe shoqe, sot në rëndite kemi gjelën e kryetarit. Fjallin e ka shoku miqe. Shok, për shkak të shkuarjes së shoku Tahir në detyrë tjetër, sot këtu duhet të zgjedhim kryetarin e ri të Këshillit Popullor të rrethit. Për këtë detyrë, me rëndësi politiko-shoqërore dhe me përgjegjësi, komiteti propozon shokun Rama Ishta, Lisin. Duke marrur parasysh meritat e tij, qëndrimet e tij revolucionar, kalitur gjatë luftës, si dhe kualitetet e tij të larta njerëzore, jemi bindur se këtë detyrë do ta kryejmë me sukses. Shokulis dhe e kaluara ti janë garancë për forcimin e mëtejshëm të pushtetit ton revolucionar. Kush është për propozimin e miqës? Shok, ju them në këtë rast. Unë mund t'ju premtoj vetëm se do të punoj sa të mundem. Si duket nuk je fort i kënaqur me këtë detyrë kaq të rëndësishme. A mos pritet që t'ja them këngës?